tenderuar qytetarë të Çajirit. Jemi sot së para godinës së komunës së Çajirit, që edhe fizikisht të dëshmojmë se kanë vetur edhe pak ditë që këtë komunë të shtyrën nga më marrja që ja kanë bërë këto 12 vite këta që kanë keq qeverisur me të. Të këtë funduar nga dita e sotme, ne gjithdo ditë të t'ju flasim kërë një kënd i Çajirit, për t'ju afreskuar në morjen se qka ka ndodhë në këto 12 vite në komunën e Çajirit dhe t'ju drevem të cilë është zgjidhja që ne e ofrojmë përfitazi me ato probleme. Me këtë rast që e shpalosim për atitjen tonë të parë, duke ju thënë se aji që gënjen, quhet kënjeshtar. Aji që mashtron, quhet mashtrues, e aji që nuk e mban të premtimin, quhet i pabes. Këto janë definicione që ne i kemi mësuar si fëmijë, por këtë tash na vin dërmen, kur shohim se oponentat tan politik, pra partia që deri tash e ka keq qeverisur Çajirin ton, në vend se të dalë të kërkoj falje për gjithë shëmtim e degradimin që ja ka shkaktuar Çajiri, akoma ka guxim të dalë e të kërkoj votën e qytetarit. Për të dëshmuar se çka ka ndodhur me Çajirin ton, sot të ta kujtojmë vetëm një premtim të stafit që deri tash e ka keq qeverisur komunën e Çajirit, dhe ky është premtimi për klasifikimin e Çajirit. Është ky premtim që kryetari në ikje i komunës së Çajirit e pati bërë me shumë kompozitet dhe siguri se kjo punë do të bëhet gjatë mandatit 2013-2017. E kur jemi sot këtu, unë i kam dy pyetje për qytetarët e Çajirit. Një, a ka ndodhur gasifikimi i Çajirit? Dhe me që gjithë një e dim se cila është përgjigja, pyetja tjetër është, nëse dje kryetari i komunës nuk e ka mbajtur premtimin e tij, pse qytetarët sot duhet të besojnë një kandidat tjetër të kësaj partie? Ne nuk lejojmë të mashtrohemi më. Neve nuk na bëjnë përshtypje prezentimet e bukura në slajde e të fotografit e të punuara shumë bukur në Photoshop. As lafologjia e tyre, sepse krejt ato janë reprizat të njohura që kanë epilogun e njohur. Në fund, kryet personazhi e përfundon mandatin e tij duke mos i mbajtur premtimet, e shet shtëpinë dhe shkon në komunë tjetër. Nëse një herë gënjen dhe e thyen premtimin, gjithë jetën mbetesh kënjeshtar dhe i pabes. Përsa po të se gënjen 12 vite rresht dhe pa fund herë, kjo bëhet të tyrë e vështirë edhe për se cilin matematikan të mirë që të logaritën. Me gjitha të, ne jemi këtu për të thënë se pavarësisht se numri i mashtruesve në këtë fushatë është dëshuar shumë, ne të kemi këtu për të dëshmuar se nuk janë të gjithë pjesëmarrësit e kësaj fushate mashtrues dhe premtim thyes. Shihemi nesër deri në çlirimin e plotë të komunës së Çajirit. Faleminderit.